Përshëndetje shikuesa nderuar të emisionit Provita. Siç po vëreni, ky emision po realizohet në teren, më sakt gazetaria juaj dhe kameramani ose kolegu ynë Amdiu nga Struga vendosëm që këtë Provita ta realizojmë në Strug. Erdhëm këtu për të parë se si Spitali Përgjithshëm i Strugës ka funksionuar dhe po funksionon gjatë kësaj pandemie, sidomos nëse marrim parasysh faktin se tani më masat janë relaksuar, jemi në sezonin e verës, pushimet janë afër dhe besoj se nëse nuk mundemi diku tjetër të shkojmë për të pushuar, pjesa dërmuese e qytetarëve do e vizitojnë edhe këtë vend turistik. Se sa janë të përgatitur, domethënë mjekët për të pritur turistët, po pse të mos themi edhe vetë qytetarët e Strugës gjatë kësaj vere, sa janë përgatitur, kanë probleme apo jo, dhe si po funksionon Spitali Përgjithshëm i Strugës, ne do të mësojmë fillimisht nga drejtori i spitalit, e më pas, varësisht se cilin mjek do e takojmë me të, edhe do të bisedojmë pra për detajet, duhet të qëndroni dhe të ndiqni emisionin tonë. Ashtu si që ju informuam shikues të nderuar, vijon intervista me drejtorin e Spitalit të Përgjithshëm të Strugës, Dr. Armand Arslanin, me cilën vendosëm intervistën ta zhvillojmë jashtë, nga se po e shfrytëzojmë ditën e sotme, derisa jemi këtu, se moti është i ndryshueshëm, brenda ditës po ndryshon moti, herë po kem shi, herë dje dhe kështu me radhë, prandaj ndoshta edhe... është më mirë ta zhvillojmë bisedën jashtë, duke marrë parasysh faktin se ishim ne në për spital, qarkulluam bashkë me doktor Arslanin në për spitalin, në për oborin e spitalit, vizituam care parte e kështu me radhë, por bisedën do e zhvillojmë rast. Doktor Arslani, faleminderit që pranuat, jeni gjatë kësaj pas dite me gazetaren e Provitës për të na dhënë detajet rreth asaj se si ky spital funksionoi gjatë pandemisë, gjithsesi edhe prej kur ju jeni apo jo drejtor i këtij spitali dhe momentalisht si është gjendja. Një herë faleminderit ju për rrugtimin tuaj, për mundin tuaj dhe për ardhjen tuaj në këtë ambient këtu dhe si që thatë edhe ju, pra ndodhemi në ambient jashtë objekteve brenda të këti spitali, për arsye të natyrave që ju i treguat, por gjithsesi do të shtoja edhe për ajrin dhe e pastër që po ofron ky qytet në këtë moment. Do të nisja gjithsesi nga ajo që ju e theksuat pandemi, në të cilën patëm një sfit në të cilën u përballua e gjithë bota, por edhe ne këtu gjithsesi me këtë personel që do thoja se ka qenë i pregatitur, duke marë parasysh edhe protokollet e rotimit, protokollet e mbar vajtjes dhe të sfidës ballafaqimit me këtë virus të panjohur, por që në këtë moment ne kemi arritur ashtu si edhe vendet tjera ta stabilizojmë duke pasur një qasje krejtësisht tjetër, duke pasur më shumë njohuri, duke u vetëdijsuar në aspekt vaksinimit dhe duke arritur në një numër sa më të vogël të hospitalizuarve që ndodhen në spitalin ton modular, do të thoja, që ndodhet pikërisht pas nesh, dikundi 7 pacientë dhe një është në përmbajtje të oksigjenit. Do me thënë kemi një fotografi stabile tani më për momentin, dërsa nga ana tjetër reparti i internës i cili funksiononte si COVID-1, ne kemi arritur që tani aty të japim shërbimet internistike
dhe në këtë mënyrë kemi vënë në funksion edhe këtë repart dhe gjithsesi po mundohemi dhe ja kemi arrit deri diku që të kthejmë atë normalitetin ton të jetës dhe të përditshmërisë që e kemi pasur. Ose jeni kthyer apo jo në normalitet, ne do ndalemi pak më gjerësisht në minutat në vazhdim. Tani më intereson fakti se si qëndron puna me numrin e mjekëve, personelit mjekësor, kushtet në të cilat punojnë ata, kemi ca reparte ato të cilat i pam, nëse nuk gaboj 10 ishin apo 4 reparte e 10 ambulanca, ashtu disi, po normal tham se jemi këtu për të mësuar gjitha këto si funksionon, çfarë krejt shërbime mjekësore mund t'ju ofroni ju qytetarëve të Strugës pa pasur ata nevojë të bredhin në Shkup apo në spitalet e tjera. Tani spitali përgjithshëm në Strugë është spital sekondar, të cilin do të përfitojë rastin të përshëndesë dhe profesionistët tan, sidomos nga sfera e kirurgjisë, nga sfera e ginekologjisë, nga sfera internos, por edhe nga sfera e pediatrisë, në të cilët ky spital po ka reparte dhe po jep shërbimet e duhura. Nga ana tjetër ne disponojmë këtu edhe me 10 ambulanta duke nisur nga ajo internos, e kirurgjisë, e oftalmologjisë, e otorinolaringologjisë, për smundje venerologjike, janë nga ana tjetër është edhe ambulanta tjetër e diabetike, është ambulanta gastroenterohepatologjike dhe kështu me radhë. Do me thënë, ky kompleks i spitalit disponon me mjaft cilësi në aspekt të shërbimeve të cilët ju ofrohen pacientet. Pa marko, do të thoja se ne këtu po kryojmë dikundit e 55 vizita ambulantore ditore të cilët janë ambulantat e internës, po kryen diku vitin e kaluar kemi dikundit e 1000 operacione kirurgjikale, gjithsesi duke marë parasysh edhe situatën e cila kemi qenë në një pandemi dhe përfshi këtu edhe intervenimet e tjera më të lehta të cilët janë bërë në sallën aseptike më të vogël që e quajmë ne këtu në kuadër të repartit të kirurgjisë. Duke mos lën anash edhe radiologjin e cila funksionon edhe me pajisje më cilësore, me kompjuter tomografik dhe nga ana tjetër neve në këtë periudhë kemi pas një frekuencë mjaftë të madhe si nga aspekti i fotografive radiologjike, por ashtu edhe ato kompjuterike dhe diagnostikës tjetër. Duke përfshi këtu do të theksoja edhe numrat të cilët janë dikundin mbri 20 incizime kompjuterike të cilat bëhen në përditshmëri në spitalin ton si për pacientët të cilët janë të hospitalizuar, por edhe pacientët ambulantor dhe kontrollave tjera në aspekt të diagnostikës. Nga ana tjetër, duke përfshirë edhe ginekologjinë, në të cilën kemi një numër prej 400-500 gjatë vitit të kaluar të lindjeve, por edhe të intervenimeve. Nga ana tjetër, edhe këtë vit kemi dikundit e deri në këtë muaj dhe deri në këtë moment kemi dikundit 140 intervenive në repartin e ginekologjisë. Nga aspekti tjetër i funksionimit do të thoja edhe laboratorin e cila tani më ka fillu një fazë tjetër e rifreskimit dhe rindërtimit aty si që morëm edhe sekuencat më parë në gjatë lëvizjes tonë rreth këti objekti, por duke theksuar edhe fluksin e madhi cili në përditshmëri kalon në këtë laborator, duke marë parasysh edhe aparaturën e cilësuar e cila ndodhet në godinë, por nga ana tjetër edhe fluksi i cili është 120 pacient gjatë vitit të kaluar, numri i pacientëve ditor të cilët kanë bërë analiza dhe ekzaminime të duhura brenda kësaj periudhe. Sa i përket diagnostikës tjetër të aspekt të pandemisë e cila po na lidh gjithmonë e më tepër,
karakteristike është se gjatë 10 ditëve të kaluar ne kemi pasur vetëm 2 pacientë pozitiv në spitalin ton dhe nga ana tjetër kemi pasur edhe 2 hospitalizime të cilët kanë ndodhur gjatë 10 ditëve të fundit në. A do thotë kjo se gjendja është me të vërtetë më e qetë, shumë më e qetë apo? Sigurisht gjendja është më e qetë në aspekt të asaj që ne një repart internistik i cili ka pas shërbimet e duhura duke marrë parasysh 33 të cilët kanë qenë aty dhe 7 krevat të cilët kanë qenë me oksigjenim qendror dhe nga ana tjetër ka funksionuar edhe spitali modular i cili gjithsesi ka pas 35 krevet të tjerë por të gjitha me një sistem të centralizuar të oksigjenit. Tani më ne nuk kemi atë numër të madh të pacientëve të hospitalizuar, por gjithsesi kemi vetëm 7 pacientë të cilët janë të hospitalizuar pikrisht në spitalin modular dhe mbetet që pjesa tjetër është në shfrytëzim të pacientëve tanë të cilët kërkojnë shërbimet e duhura në aspekt të smundjeve internistike. Kjo, si që po kuptoj, i bie se ju në një mënyrë apo tjetër jeni kthyer në punën pak më normale të ambulancave ditore, po pse jo edhe kontrollimeve specialistike dhe termini im. Ka filluar të funksionojë ajo? Sigurisht që po, termini im po funksionon, po kthehen shërbimet të cilët kanë filluar vetëse më, tani po kryhet edhe në gastroenterohepatologji, po kryhen ekzaminimet e duhura me aparaturën mjaft të sofistikuar e cila po ndodhet aty dhe nga ana tjetër edhe shërbimet e kirurgjisë të cilët vetëse po bëhen intervenimet e duhura në dy sallat kirurgjike të cilët janë në godinën tonë dhe në repartin e kirurgjisë. Derisa qarkullonin bashkë apo jo për të parë se si dhe ku ndodhet spitali i përgjithshëm i Strugës, cilat godina janë, unë vërejta këtu se shumë afër e keni edhe shtëpinë e shëndetit, pastaj qendrën e ndihmës së shpejt nëse nuk gaboj, si po funksionon e gjithë kjo? Disi jeni në një hapsir ose madje mund të themi edhe ca zyra po i ndani. Po, si funksionon? Po, sigurisht, ne shërbimet i kemi të ndara, por funksionojmë në një harmoni me ta, për arsye se pjesa administratës dhe godinat dhe të cilët ne kemi të punësuarit administrativ, kemi të njëjtën godinë të përbashkët dhe aty kemi edhe disa dhoma të cilët në harmonizim me shtëpinë e shëndetit i kemi ndarë dhe kemi një rregullshmëri në funksionimin tonë të përbashkët. Nga ana tjetër kemi edhe një godinë tjetër e cila është e përbashkët, por gjithsesi shërbimet tona janë reparti do të thoja i laboratorisë dhe në fund të saj vjenën edhe ambulanta e kirurgjisë, por gjithsesi kemi hyrje, dalje të veçanta edhe pse godina është e përbashkët. A mendoni se keni mjek të mjaftueshëm, personel mjekësor, nëse marrim parasysh faktin se jeni në një spital i përgjithshëm, do me thënë dhe këtu ofrojnë shërbimet mjekësore sekundare, apo jo? Si qëndron puna? Në aspekt të shërbimeve të cilët ne i ofrojmë dhe në aspekt të profesionalizmit në qofse flasim, do të theksoja se ne para një periude, një muaj, jemi përforcu edhe me kuadër infektolog të cilën nuk e kemi pas në spitalin tonë. Gjithsej momentalisht kemi dikundin 21 personel mjekësor i cili po vazhdon specializimet në qendrën klinike në Shkup, ndërsa presim që kuadri jon të përforcohet edhe më tutje në bazë të aspektit të nevojave të cilët do të paraqiten në të ardhmen. Ajo që momentalisht mund të theksoj është se të gjithë repartet dhe të gjithë ambulantat të cilat ne i disponojmë kemi një profesionalizëm mjaft të mirë brenda saj, por duke mos harruar edhe personelin tjetër shëndetësor, të cilët janë motrat medicinale dhe i gjithë personelin në kuadër të kësaj, që vazhdimisht ne kemi pas një harmonizim edhe në rotimin, edhe në mbarvajtjen
por edhe në funksionimin edhe për, ka, për kësaj asaj që ne kemi hapur edhe një spital modular dhe me këtë personel që jemi ne brenda këtu, kemi mundur që t'imbajmë të gjithë këto në shfrytëzim të pacientëve tanë. Cilat raste i keni dërguar në klinikat e Shkupit? Të ne në aspekt të rasteve të cilët ne i dërgojmë në klinikën e Shkupit janë në bazë të indikacionëve të profesionistëve tanë të cilët ndodhen në këto reparte, qoftë ato të anesteziologjisë, të ginekologjisë, të kirurgjisë ose të repartit të internës. Në bazë të nevojës për një shërbim tjetër terciar, në qoftë se ka një konzilium në të cilën mjekët profesionistë vendosin që pacientët do të duhet të udhëzohet për në Shkup, atëherë ne marrim masën e duhur dhe gjithmonë kemi qenë adekuat në aspekt të nevojave të cilët i kemi kërkuar nga qendra e klinikës Shkup. Drejtor, gjatë gjithë kohës tani po flitet për post-Covid komplikime. Si qëndroni ju në këtë drejtim? Keni pacienta apo jo me komplikime pasi që e kanë kaluar COVID-19 apo thënë më saktë tash cilat janë drejtimet më të shpeshta të pacienteve që po ofroni? Në aspekt të profesionizmit internos jemi mjaft adekuat dhe në këtë aspekt kemi pas po pacientë të cilët pas një periudhe janë kthyer tek ne dhe kanë marrë trajtimin e duhur. Por gjithsesi do të theksoja se këtu kemi edhe komorbidete të tjera dhe të gjithë këto pacientë të cilët kanë qenë post-Covid në aspekt diagnostikës, në aspekt pasqyrës klinikës gjakut dhe kështu me radhë kanë pas nevoja të ndryshme të cilët edhe janë shërbyrë, edhe janë dhe, janë monitoru, janë ndjekur dhe pacientët në mënyrë pa pasoja, do të thoja, më të mëdha janë lëshu në shtëpi. Dritor, nëse marim parasysh faktin se për çdo institucion shëndetësor kjo periud ka qenë mëse vështirë, me mjek të lodhur, stërngarkuar, personel mjekësor nga ana tjetër, harxhimet mëdha të spitalit dhe për një menaxher, dhe me thanë për një menaxhues është vështirë gjitha këto ti siguroj, keni apo jo bashkëpunim me fondin e sigurimit shëndetësor, institucionet, Ministria e Shëndetësisë, kështu me radhë, për t'ju dalë ndihmë, si keni funksionuar, keni pasur ndoshta nevojë për diçka më tepër dhe sa vallë ju si një spital i përgjithshëm në Struk, për shembull, i keni marrë gjithë ato që ju kanë dashur. Tani mos themi se sigurisht shumë çka ju është dashur, por spaku ju kanë lënë keq apo jo? Tani në aspekt ose thënë më saktë vallë ju kanë anashkaluar apo jo? Në aspekt të menaxhimit, për arsye se kam edhe një përvojë paraprake, kam qenë edhe zëvendës ministër, kështu që e di edhe atë funksionalitetin prej instancave më të larta, por gjithsesi në harmonizim edhe me fondin e shëndetësor, por edhe me ministrin, për çdo aparatur do të thoja dhe për çdo vërejtje të cilët dhe për çdo nevojë, thënë më sakt, që ne kemi pasur, kemi bërë kërkesë, pa marrë parasysh mjetet materiale, ne kemi arritur që ta sigurojmë me një bashkëpunim, por edhe me një por do të thoja edhe me një sharim të sakt të nevojës e cila ka qenë mëse e nevojshme dhe mëse e përdorshme dhe mjaft e nevojshme për shfrytëzuesit, për pacientët tanë, kështu që ne çdo herë kemi dalur në një konkluzion që pajisja e duhur, mjeti i duhur dhe nevoja e caktuar e pacientëve të ketë qenë në vend në momentin e duhur për shfrytëzimin e tyre. Tani, menaxhimi tjetër sa i përket kompleksitetit që mund të lidhet është një pjesë tjetër, por gjithmonë duke arritur qëllimin themelor e cila ka qenë që nevojat të cilat i kemi pas për një rrezikshmëri më të madhe për ndonjë pacient, ne kemi arritur që t'ja lehtësojmë, që t'ja sjellim dhe t'ja japim pacientit në kohën e duhur. Dar, kur marrin parasysh faktin se, do me thanë, tash masat janë relaksuar, për nga nga tjetër
nuk di sa qytetarët do i respektojnë edhe më te ato masa ose rekomandimet të mjekëve është stina e verës, ndonë se ne jemi sot veshur pakës më me drobe pakës më të ngrohta, po me gjithatë pëndryshon moti. A jeni të përgatitur apo jo si spital për eventualisht nëse, më zdash zoti, për shkak të fluksit madh të qytetarëve të vendit do vinë, ndoshta për një fundjavë kështu me radhë mërgimtarët, eventualisht mos po shpërthen prapë virusi ose mos po rritet numri. E keni bërë menaxhimin, planin se si do vepronit? Po, sigurisht, në aspekt shërbimeve të cilët po jep ky kompleks tu në spitalin e Strugës, ne gjithmonë jemi ballafaçu, edhe më herët është ballafaçu me një fluks më të madh të pacientëve dhe të kërkesave dhe të nevojave të tyre të ndryshme të cilët i kanë pasur. Duke marrë parasysh që ne vetë se u ballafaçum, tani jemi më të fortë edhe nga aspekti profesional, edhe nga aspekti i personelit shëndetësor, por edhe në aspekt të kapaciteteve. Tani në qoftë se vjen një nevojë e tillë, ne jemi të gatshëm se si të përgatisim shtretër, sepse neve tani më kemi dy qendra këtu për Covid dhe njërën e kemi të mbyllur, ndërsa nga ana tjetër në Covid-2 modularen ne kemi mjaft shtretër të lirë, por gjithsesi në rast të nevojës ne kemi marrë parasysh që të shkojmë hap pas hapi dhe të hapim edhe shtretër të tjerë në çoftë do të ishte e nevojshme, por për momentin do thoja se ne jemi të përgatitur me një kapacitet mjaft të madh dhe prej momentit që në periudhën e fundit që edhe unë jam si menaxher i këtij spitali, ne nuk kemi pasur mungesë të një shtretëri për një pacient i cili ka qenë COVID pozitiv. Doktor, pothuajse çdo spital pa marrë parasysh se ku ndodhet, në Shkup, në Tetov, Kumanova apo jo, personat me smundje kronike disi ishin në kësaj periudhe jo të anashkaluar me qëllim, por ja që ishit të koncentruar, do me thënë ishin në pacientët COVID-19 për të shpëtuar jetë. Qka vepruat ose si vepruat ju me të smurit kronik me ata që kanë probleme në malinje, pastaj ata që janë në dializë, me se këtu edhe kemi apo jo qendrën për dializë, sa bashkëpunoni, keni probleme, s'keni, si ja dolet? Tani kështu, në bas të profesionistëve tanë, do të theksoja internistët në radhë të parë, të cilët janë 7 në numër dhe për forcim të infektologut tani më para një muajsh, ne në bazë të çarkullimit ton dhe të lëvizjes ton gjatë në këtë objekt kemi parë edhe hapësirat e ambullantës ditore, por edhe hapësirat e nevojave dhe shfrytëzimit të mjeteve të terapisë të nevojshme e cila ka një objekt të caktuar në të cilën po miret dhe ipet ajo. Në bazë të indikacioneve të cilët kanë ardhur nga këto profesionist janë marrë edhe masat e duhura në bas të lëvizjes të pacientit në shërbim terciar në Shkup. Dërsa sa i përket spitalit nefrologjik, pra në Struk kemi edhe një objekt tjetër, është spitali specializuar i nefrologjisë, të cilët kanë dhënë trajtimin e duhur për pacientët të cilët kanë pas nevojë, pikërisht pacientët të cilët kanë qenë me smundje të bubrekut dhe kështu me radhë. Të shiharua më të vegjelit, patëm apo jo fëmijë në Strug me COVID-19 dhe si u trajtuan këtu apo patët nevojë t'i dërgoni në Shkup? Tani në bazë të informacioneve që i disponojnë, ne kemi pasur dy pacientë, fëmijë të moshës të mitur, të cilët kanë qenë të infektuar, por kanë qenë me një simptomatologji shumë më të lehtë dhe mjekët, pediatrët, profesionistët tonë janë përballur me ta dhe kemi një rezultat mjaft të mirë në aspekt të shërimit të tyre. Drejtor, prap do kthehem në atë se bashkë qarkulluam, pam ca reparte, po pam edhe ca ambulanca, dikun riparoheshte, dikun ishin godinat e vjetra, i kështu me radhë, qëfar do bënin këtë drejtim? Keni ndonjë plan apo jo?
Tani në aspekt asaj që ju vërejtë dhe skenuat në këtë objekt, pra ka një vullnet të mirë, ka një frym të mirë së bashkë institucioni, por duke mos harruar edhe ata të cilët kanë vënë dorë dhe po ndihmojnë këtu, do të thoja, që ne kemi tani një zgjerim akoma më tutje të infrastrukturës këtu në të cilët po punohet, por gjithashtu edhe në këto godina, edhe pse janë të vjetra, por gjithmonë me një riparim të mirë dhe me një plan afatgjat akoma më të mirë, e cila do të vijojë më tutje, besoj që do t'ja dalim bandet të japim një pasqyrë mjaft të mirë, duke mos harruar edhe atë që ne disponojmë me një aparaturë mjaft të mirë këtu në këtë spital, të cilët janë në shërbim të mjekve profesionistë për t'u dhënë shërbimet e duhura pra pacientëve të cilët kanë nevoj, por gjithmonë me një vullnet të mirë do të arrim edhe atë që kemi nisur, por edhe më tutje të vazhdojmë me rikonstruimin dhe për të dhënë një pasqyrë mjaft të mirë dhe kushte mjaft të arsyeshme për personelin, por gjithmonë në radhë të parë për pacientët tanë të cilët kanë nevoj për ta. Një mesazh në adresë të shikuesve, para së gjithas qytetarëve të Strugës, por edhe qytetarëve tjerë, qoftëshin nga vendet e tjera, por edhe mërgjimtarëve të cilët do vinë, nga se, si që tam, më herët është një vend turistik dhe ndoshta mund të lirohemi pak më tepër dhe të mos i zbatojmë rekomandimet, sa do që ato tani janë më relaksuese. Besoj se ne kemi një mësim mjaft të mirë për arsye se tani pas një sfide të tillë arritëm në këtë fazë kur gjithkushin nga ne e preku kjo smundje e keqe COVID-19. Nga kjo ne nxorëm edhe një përfundim se në aspekt rekomandimeve të cilët i jep Ministria e Shëndetësisë së bashku me të gjithë institucionet, por edhe ne si mjek në radhë të parë, por edhe si menaxhues, edhe si udhëheqës të një institucioni, duke pasur edhe rekomandimet e personelit tjerë mjekësor që gjithmonë të respektojmë atë që na thuhet, për arsye se gjithë kjo bartet pastaj në shëndetin, në pasojat dhe në smundjet të cilët na vijojnë. Ndërsa nga aspekti i mërgjimtarëve të cilët do të udhtojnë drejt këtij vendi turistik dhe këtij vendi të bukur, do të theksoja se ne kemi një personalitet, kemi një ekip, kemi të gjithë kushtet e duhura për të mikpritur ato dhe për të dhënë nevojat e duhura në çoftse paraqiten tek ata. Drejtor, kësaj radhe kaq, e si kirurg në ndonjë emision tjetër, nga se unë duhet tani qëndroj këtu me Amdiun të shof, mos po e gjej ndonjë mjek, cilin mjek po e takoj, dhe thjesht marrë edhe mendimet e tyre rreth asaj se si ata po e kalojnë pandeminë me COVID-19 dhe çfarë krejt kanë për të thënë në adresë të shikuesve. Tani shikues të nderuar, ju ftoj që të ndiqni edhe intervistën me doktor ose thënë më saktë specializantin në anesteziologji, doktor Hasanin. Pra qëndroni me Provitën, shohim se si nga këndvështrimi i tij, një mjek i ri që shumë shpejt do jetë specialist, e komenton anesteziologjin dhe COVID-19, por gjithsesi edhe gjendjen në spitalin e përgjithshëm në Strugë. Sa i radhe ne, doktor Hasanin, nuk do i pyesmi për ndërhyrje kirurgjike, por për diçka tjetër. Do të flasim për atë se si ata, si anesteziolog, u gjendën gjatë pandemisë tashmë një vit e gjysmë këtu në spitalin e përgjithshëm të Strugës. Doktor Hasani, patët punë, edhe një punë të vështira, sidomos anesteziologët, si do i këshit përshkruar ju këtë gjendje në cilin keni punuar një vit e gjysmë, edhe momentalisht akoma jemi në gjendje pandemie, por jo në atë nivel aq të lartë. Më vjen mirë së pari që në këtë ditë të bukur kështu keni ardhur na vizitoni në spitalin e Strugës. Në fakt përgatitemi për sezonin veror. Për situatën që përmendët juve, që kaloi pjesa e Covidit, domethënë ajo pjesa kulminante që ishte me pacientë shumë të rëndë dhe me numër shumë të shtuar të infektuarve, shpresojmë që pjesën më të madhe e kaluam,
me keqardhje për të gjithë jetat e humbura dhe për të gjithë ato pacientë të cilët kanë vuajtur deri në maksimum, edhe pse ne kemi bërë maksimumin, kemi dhënë atë çka ne kemi për detyrim që të japim, nga ana anesteziologjike, nga ana internistike, në të gjithë sferën që neve na takon si mjek. Pjesa që kaloi ishte shumë e rëndë dhe shpresojmë që kur më asnjëherë mos e shohim përsëri të njëjtën situatë. Për momentin jemi në gjendje më stabile dhe shpresojmë që edhe kjo që është të qetësohet më shumë, që më tej mos kemi probleme të tilla. Që të paktën vinë sezoni veror dhe kemi zakonisht spitali Strugës, domethënë i rrethinës ka më shumë punë gjatë verës, kemi numër të shtuar të popullsisë që shtojnë vetë turistët, mërgjimtarët të cilët do të vinë nga jashtë, shtohet numri i rasteve urgjente, i problemeve që shfaqin domethënë me shëndetin, gjendje akute, aksidente gjatë të tilla. Shpresojmë që të paktën nga ana e Covidit të jemi më rehat, normal duke i kujdesur, dhe më thonë, për masat mbrojtëse, maskat, jo, dhe më thonë, lëshimin e kushteve që Ministria soli vendim, dhe më thonë, që prej sot mos kemi maska, por do i lutesh atë gjithë popullatës, dhe më thonë, që të vazhdojmë me mbrojtjen personale së pari, po pasaj të afërmve të vetë familjarëve, edhe gjithë brezit që është i rrezikuar. Me vaksinimin jemi deri aty ku jemi, kështu që së pari duhet vetë të mbrojemi, pa tek më tej të na mbrojë imuniteti që vjen nga ana e vaksinimit. Personalisht si e përjetuat këtë pandemi si anesteziolog, se ju ishit aty domethënë bashkë me kolegët e juaj, për të ndihmuar të marrin frym, të japni frym artificiale, është oksigjen domethënë është rënd. Jo vetëm mua. Ka pasur raste shumë të rënda, eventualisht intubim apo jo, nuk di si ka qenë. Jo vetëm mua, po gati gjithë pjesa e kolegëve të cilët morën pjesë në pacientët të me infektim me Covid, do të përmendja muajt shtator, tetor, nëntor, dhjetor, domethënë një muaj që kur do Zoti nuk do të kthehen përsëri. Domethënë ishte gjendje shumë e rëndë. Kishin domethënë COVID-1-shin edhe COVID-2-shin, ishin për plot me pacient të rënd. Çdo ditë gati, domethënë gati në muajin fund nëntorit, fillimi dhjetorit, kishte gati çdo ditë pacient që me exitus. Domethënë ato janë gjëra që edhe s'mundesh ti përshkruash me fjalë, por me mendimin që kush do kthehen ato. Uroj që të mos kthehen. Ato janë shumë gjëra, domethënë shumë pamje e rënd, shumë pamje e keqe që unë shpresoj që ma nuk do i shohim kur. Normal, ato s'do i shohim nëse neve do jemi të kujdesshëm. Tani po thonë se u qetësua gjendja me COVID-19 dhe terminet po edhe ndërhyrjet kirurgjike në spitalin e përgjithshëm të Strugës, ato që janë apo jo për në mjekësi sekundare kanë filluar. Tani si po qëndron puna ju, prapë jeni aty? Shikon, më dhe puna jonë është aty, ne nuk do t'ikim asnjëherë, kurse sa i përket pjesës profesionale, ne ndjehemi shumë më rahat në atë profesion se sa kur kemi të bëjmë me raste urgjente, me raste kur duhet intervenim urgjent, ato e raste shumë të rënda. Kështu që kur e kemi punën në sallë të operacionit, me raste elektive, domethënë edhe kur kalon në rregull është diçka shumë e kënaqshme, domethënë ndjehemi mirë shpirtërisht ne, personeli komplet, domethënë me motra, me ndihmës infermierët, me ana e kirurgjisë, domethënë ajo është diçka që ne gjithmonë e kërkojmë. Rastet elektive është kretjet e zhë nga ajo që kaluam, edhe do Zoti kush dhe tjetë. Doktor, ne jemi këtu për të pyetur si keni kaluar, si po funksiononi, ishtë gjendja është si është, është godina ashtu si qështë, eventualisht do një problem pëse jo, pas thoni pastaj gazetarët nuk po tregojnë, nuk po pyesin, eventualisht qërë është ajo që doni të ndanin e shikuesit e provites, në aspekt? Ajo gjendja shifet, nuk ka nevoj për përshkrim, gjithmon ka nevoj për investime, gjithmon ka nevoj për korrigjime, gjithmon ka nevoj për diçka që neve na mungon, nuk mund të lavdërojemi se është gjithçka në rregull. Domethënë, qëllimi jon që të japim maksimumin që nga ana profesionale mos të mungoj asgjë, kurse nga ana e kushteve gjithmon ka mangësi. Domethënë, po mundohemi të japim maksimumin në atë që kemi, por prapë së prapë gjendja në përreparte, gjendja spitalit është ajo që është.
Qëllimi kryesor që neve jemi të bazuar është që ana profesionale mos ketë gabime, mos ketë mangësi, mos ketë mungesa, edhe sa më shumë të ikim atyre lëshimeve që gjithmonë jeta i ka. Shikues të nderuar, shohim tani se çfarë doktor Ace Veljanovski, anesteziolog në Spitalin e Përgjithshëm të Strugës, do të thotë rreth gjendjes me COVID ose pandeminë COVID-19 gjatë këtij viti e gjysmë, por gjithsesi nga ai do dëgjojmë edhe përgjendjen momentale. Doktor Veljanovski, si ishte gjatë një viti e gjysë ju si anesteziolog, si do i kishit komentuar gjendjen me COVID-19 dhe si është momentalisht? Fala, faleminderit. Znači, si te vovaj izminat period, pominavne niz jedna nogu tešok period, koji što beše tešok ne samo za našata bolnica, tuku i za celata država i za cel svet. Në spitalin e përgjithshëm në Strug gjatë gjithë kësaj kohe, të gjithë ne, ashtu edhe kolegët e vendeve tjera të vendit, por edhe botës, kaluam një përvojë të hidhur. Patëm shumë të sëmur, viktima, por spitali ynë, që nga fillimi i pandemisë u përgatit për t'u dalë në ndihmë të gjithë pacientëve. Ne si anesteziolog ju bashkangjitëm kolegëve tjerë dhe në çdo moment ishim aty për çdo pacient, secili prej tyre u trajtua në mënyrë profesionale, edhe pse ndoshta kishim momente kur kishim numër të madh të pacientëve, e ndoshta kishim momente kur mungonte ndonjë bombol oksigjeni apo ilaçi, por mobilizoheshim, organizoheshim dhe kështu i dilnim në ndihmë të gjithë atyre që kishin nevojë. Patëm edhe qendrën COVID, edhe aty patëm pacient. Tani kemi numër të vogël, do me thënë tani po marim frymë më lehtë dhe shpresoj se kjo gjendje do të përfundoj sa më shpejt, se shumë persona e kanë kaluar COVID-in, të tjerët janë vaksionuar dhe gjendja është shumë më stabile, por me gjithat duhet të kemi kujdes edhe mëtej se ende pandemia s'ka përfunduar. Shikues të nderuar, ne këtu momentalisht gjendemi në zonën e gjelbërt të spitalit modular dhe deri këtu mund të qarkullojmë, por normal duke i respektuar rekomandimet rregullat e spitalit, nuk do përpiqem më andej të shkoj, por nga jo që mësova deri në këto moment është se momentalisht në këtë spital modular në Strug qëndrojnë 7 pacientë, të cilët janë në gjendje stabile. Ne do të qëndrojmë edhe më tej këtu, të shohim pastaj se çfarë krejt do të mundemi të incizojmë dhe të mësojmë se si po funksionon në spitali i përgjithshëm në Strug. Të nderuar shikues, këtu pranë kemi edhe internistin doktor Jovçevskin, me cilin shkurtimisht do flasim për atë se si i kalon një ditë pune në spitalin e përgjithshëm të Strugës. Doktor Jovçevski, kako vi edhe në rabotën den se ga vo a vreme na pandemija? I dalim atë se sme po slobodeni po mi. Pa edhe në rabotën den, vonos në pandemija ta proteknuva standard, no? Në aspekt të pandemis tani është më ndryshe, një ditë pune, por jetë standard. Gjendja është stabile, kemi numër të vogël të prekurve me COVID-19 dhe këta pacient i kemi të vendosur në qendrën për COVID dhe janë të izoluar. Ndërkohë vlen të theksohet se në spitalin ton tashmë ka filluar të funksionojnë të gjitha repartet dhe pacientët mund të vinë për trajtim për çfarëdo problemi që kanë, madje edhe termini im ka filluar të funksionojë. Me gjitha do të doja të ju bëj thirje të gjithë qytetarve që ende të jenë të mëve të dishëm dhe të respektojnë masat e rekomanduara nga kompetentët se ende s'ka përfunduar pandemia. Për ndryshe, ne jemi këtu dhe për çdo kënd që do të ketë nevoj. Shikues të nderuar, derisa gazetaria juaj bashkë me kameramanin Amdion nga Struga qëndroi këtu në hapësirat e spitalit të përgjithshëm të Strugës, takoi edhe Vastrishem Shedin, i cili është, dhe me thënë, shef i shërbimit teknik, por qëfar pune krejt ka kryer gjatë periudës pandemizë tani, sidomos gjatë mirëmbajtjes me oksigen, do na tregon vetë. Si ishte, si kaloi, qëfar krejt bët gjatë gjithë kësaj periudhe, u gjindët jo? Po tash këtë periudhë kemi kalu një moment të vështirë, me bocat, me Covidin, ishte me të vërtet një punë e lodhshme, pacient vishin me Covid, kishim një ngarkesë të madhe me bocat, ngarkim, shkarkim, Covid-2 ishte pak lodhje, ato ishin kushtet, kaq, dhe me thonë, punoshim maksimum sa mundeshim për pacientët. Diçka tjetër si do i kishit përshkruar gjatë? Tani është letë lehtësuar pak gjendja po, apo jo? Momentalisht, si është gjendja momentalisht? Momentalisht është shumë më mirë, shumë më letë, pak karonë dhe numri, edhe kemi pak ma qetë po në situatën.
Kishit ndonjë problem gjatë sigurimit të oksigjenit, mbushjes? Jo, zozo, kishim ndonjë do rrezik shaku, jo vetëm në spital, jo, por gjithë shteti e kishte pagas këtë problem, po mundoheshim, kishim zozo, ishte e garantuar për pacientët. Po, tek spitali modular, edhe aty duhesh të oksigjen, a kishit aty puna, po jo, si? Jo, aty të me sistemin e ri që është bo që punu me sistemin e ri, është dojë në përmjet sistemit, është ma letë, shumë ma mirë prej sistemit vjetër. A ka pas rast gjatë gjithë kësaj kohë, një vit e gjysmë të ngelni eventualisht pa ndonjë botë të mbushur? Jo, ishim të angazhumun shumë me ishë drejtorin, shumë të angazhumun, ishim natë ditë punoshim, që më mbesin pacientët pa boca. Tani si është? Shumë mirë, jemi normal, këto gjë është në rregull. Pa ju do të jenë kujdes normal, se boca çdo boca është e prekme me Covid. Qarkullimi i bocave, çdo person duhet të ruhet për atyve. Se çdo gjë boca ka lukë e Covidi. Pjesë e ekipit të spitalit përgjithshëm të Strugës është edhe doktoresha Sevgjane Zhaku, me cilën do flasim shkurtimisht rreth asaj se si ajo si mjek e re kaloi domethënë këtë periudhë, si mjeke në repartin e internos dhe çfarë ajo ka të thotë për shikuesit e provitës si mjeke në spitalin e Strugës. Fillimisht, siç e dim gjithë, pandemia ishte një sfidë shumë e vështirë si për mjekët, po ashtu edhe për gjithë popullatën në mbar botën. Edhe te neve ishte një sfidë që normal nuk e kalum edhe shumë lehtë, edhe pse unë ndoshta ka që një muaj e gjysmë që kam filluar repartin internistik lart, e them drejtën kishte shumë pacient që ishin me të vërtet shumë rëndë edhe me komplikime shumë të rënda. Mirë po, si duket pandemiz ndoshta edhe pak po i vjen edhe fundi, shpresoj ndoshta deri verës, edhe pse ndoshta unë s'jam kompetent të flas për atë pjesë, po të arrim atë imunitetin kolektiv edhe ma në fund çlirohemi nga kjo pandemi dhe të kthehemi jetës normale, pse jo. Po, deri atëherë porosi, edhe pse janë relaksuar maskat, keni ndonjë porosi në adresë të qytetarëve si mjeke? Normalisht neve çdo ditë tek Ministria e Shëndetësisë që del me rekomandime të reja çdo ditë e më shumë, edhe on tash siç e dim Struga është një vend turistik, edhe presim turistat që të vinë këtu, patjetër që të paktën ti përmbahen rregullave të cilat Ministria e Shëndetësisë çdo ditë domethënë i rekomandon, ajo është distanca, pastrimi dhe dezinfektimi i duarve sa më shpejt, edhe normalisht sa më pak kontakte njëri me tjetrin. Edhe pse tani ajo. Kemi ahengje, kemi dasma, po megjithatë kemi protokolle. Sa do t'i përmbahemi asaj nuk e di, mirë po shpresoj sepse njerëzimi veç e pa mos siç ka ishte pandemia dhe normalisht prej vështirësive duhet edhe të marrim mend. Edhe prandaj kisha rekomandu që i veç masave t'i përmbajnë asë një sen tjetër. Dirisa mjekët e spitalit të përgjithshëm të Strugës thonë se janë të përgatitur për sezonin veror dhe për zbatimin e protokolleve ose sa do që ato masa janë relaksuese, të shofim ne këtu se çfarë në këtë temë do thot edhe zroti Krste Blazhevski, kryetar i shoqatës së hotelierive këtu në Maqedoni. Çfarë është komenti i ti rreth këtyre protokolleve, do të mësojmë nga vetaj. Господине Блажевски? Прво се прими многу позитивно олеснувањето на мерките, затоа што реално, ако се сетиме дека пред 3 недели до 4 недели, ние имавме над 20.000 заболени во државата. Филемишто të theksoja se lekëcimi i masave u pranua pozitivisht edhe pse nuk janë ashtu si që donim ne. Por me gjithat, nëse marim parasysh masat e më hershme, të themi deri para 4 javëve të cilat ishin shumë rigoroze, ne deri diku duhet të jemi të knaqur. Tani protokollet janë të tilla, lejohen vetëm 100 persona në një aheng ose dasëm, 6 persona në një tavolin, vallëzimi kufizuar, matja e temperaturës, pastaj ahengu duhet të mbahet vetëm në objekte me hapësira të hapura, që do të thotë shumë restorante, hotele nuk i plotësojnë këto kushte. Andaj nuk mund të themi se jemi të kënaqur me këto protokolle, por megjithatë është një hap i mirë dhe ne shpresojmë se së shpejti do të hiqen edhe këto masa, nga se edhe gjendja është shumë më stabile se në fillim. Vlen të theksojmë se hotelet mbajnë llogari vetëm për numrin e mysafirëve, i cili nuk guxon të kalojë 100-shin, dhe për sigurimin e distancës mes tavolinave, ndërsa për shkedi eventuale të protokolleve tjera, duhet të mbajnë llogari vetë organizatori i dasmave.
Ja, pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision. Unë në fund të emisionit dua edhe njëherë t'i falenderoj kameramanit ton Amdiut, por gjithsesi edhe menaxhuesve të Hotel Dream, të cilët u kujdesen për mua derisa unë qëndrova ca ditë në Strug për të takuar mjek të ndryshëm të cilët punojnë dhe jetojnë në Strug. Me shpresë se patë çfarë të dëgjoni, unë ju lë takim të sërishëm të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.